Me që vetëm tek Vjosa, ka ndryshuar paka shumë edhe politika, edhe qasja e qeverisë ra. Besoj ju... Po, e mbështesim për këtë që ka bërë, po. Dhe me thënë, në një farmëre kuptoni që në një pik ka qënë partnere, o qasja tyre për Vjosën të paktën, duke kaluar atë në park kontar është... Jo shumë e sakt, jo shumë e sakt. Ja njëkni këtë merit. Po, ja njëkni këtë merit. Po, përdi, është me i lemën. Me kusht. është me i ledi. Pse është i le? Po, me i ledë madhe me të përdi. Pse? Atere, duke qënë se bashkimi evropian kërkon që energjin e zezë që kati, black energy, ose energjin e kafe që quatë në gjurën e tyre, fosile, do që të kompensoj me energjin jeshile që e merë nga Balkanit. Greenin. Dhe bërnda Balkanit e merë më shumë me to 1200 hece bërnda Shqipërisë. Pra, duke qënë se Vjosën e bërë i zonë të mbrojtur, për do tëtë që 6 lumeve të tjere, ose 5 lumeve, se 6 ka basene Shqipëria, to 5 të tjere që quen në orë të shetet e mla shqiptare, basene asë njëri nuk është më pak i egrë se sa Vjosa. Mati, Erzeni, Zdini, Shkumbini. U përqëndrua gjithë dhe mëndja të Vjosa për të sakrifikuar të tjere. Po përse e më në që një, bravo që. Okej, digjo, të lutem. Jo, për ka njështë nuk e kapin do, për një minutë, se ka tre grupe njështë, një grupë njështë që nuk e kapin, edhe është normale, një grupë që kërë e shpegohën që fillim të fjallës ta merë fjallën nga goja, edhe një grupë kërë e shpegohën nuk kuptojnë fara më burit. Që që shumë e nësishme gjodit.